Taksimi i 9% apo taksim progresiv. Duket se kjo do tjetë pika tjetër e debatit politik midis opozitës dhe qeveris në prak të njësjes e fushatës gjedhore. Qeveria e majtë e kam brojtur gjithmon tezen e taksimit progresiv, si pas të cilit pagat ndahen në tre fasha dhe për pagat dhe në 30.000 lek nuk paguet taks. Fashat e pagave mbi 30.000 lek dhe në 150.000 tatohen 15% dhe mbi këtë nivel tatimi është 23% i shumës. Deputeti socialist i Lirë Beqaj, në një analiz për EBC News, argumenton efektet e aplikimit të taksës progresive të disa profesionave. Në bazë të taksimit progresiv, si pas deputetit Beqaj, rrëth 7.000 punonjës të policisë së shtetit që kanë një pagë prej 77.000 lekësh, nëse zbatohet taksa e shesht 9%, paga e tyre neto mujore do tjetë 61.450 lekë pra se cili për tyre do të marë rreth 8.000 lek më pak në muaj, apo 98.000 lek më pak në vit. Po ashtu, beqe ka përlogaritur edhe diferencen mes aplikimit të taksimit progresiv dhe ati të shesht për mësuesit që janë pjesë arsimit të mesëm. Deputeti socialistë që arronë se rreth 7.000 punonjës në arsimin e mesëm, marrin aktualisht një pag mesatare prej 60.000 lekësh. Për mes taksimit progresiv, ata marrin 29.400 lek pag neto, ndërsa nëse do të aplikohi taksimi 6 i kërkuar nga demokratët, do të mernin 27.900 lek. Të njëtin krasim, beqa e bënd dhe për 6.250 infermierë në të gjithë vendin, të cilët si pas ti, do të kishin minus në logarin e tyre për mes aplikimit të taksës së 6, 9%, 1.720 lek gjithë do muaj. Por partia demokratike kundërshton tërsisht panoramën e ofruar nga beqaj, duke pasqyruar një krasim për se cilin prej kategorive të marra në analiz nga deputeti socialist. Kure demokrati basha së qaroj se me taksen e shesht 9%, do të përfitojnë të gjithë të punësuarit, si në sektorin privat, ashtu dhe në sektorin publik, dhe do të rritet fuqia blerëse e shqiptarve. Ndryshën nga sa pretendon beqaj, për pagën e punojnësve të policis, Basha shëron se me taksën 9%, një efektiv do të ketë një barë fiskale për 1.880 lek më pak, se sa me taksen progresive, edhe mësuesit në arsimin e mesëm si pas bashës, do të mund të përfitoni 1.200 lek në muaj më shumë, falë aplikimit të taksës e 6-9%. Kreu i demokratëve s'jel në vëmëndi edhe diferencen prej 960 lekës në muaj që do të përfitonin 6.250 infermierë në të gjithë vendin për mes aplikimit të taksës së sheshtë. Basha ka kujtuar se taksimi sheshtë është një kërkes e bërë dhe nga fondi monetar në dërkomtarë, duke theksuar se për mes këti taksimi do t'inkurajohen investimet e bronçme të huaja dhe do të nëzitet punësimi dhe fuqia blerëse.